training. But with Albania, the neighbour, most likely to be dragged into any conflict over Kosovo, the government says the army has to be prepared to defend itself. Kjo është raketa Kunder-Tanke, e cila ka aftësi shpuese 600 mm blind e përdorur sot në Evropë. Në fund, para efektivave pjesëmarrëse të rreshtuar, presidenti mbajti fjalën e rastit. Ndër të tjera, ai